unë besoj shumë se që nga hëna, deri në mbyllje të kësaj jave, të gjithë vazhdojmë që të jemi në këtë frymën tonë patriotike, në këtë frymën tonë që festojmë akoma Kuqezia. Kuqezia është festuar shumë bukur në Tiranë, në kryeqytetin e shtetit Ampra në Shqipëri, ku për herë të parë është organizuar parada e shqiptarve. E nuk ishte se si të mungonin edhe shqiptarët nga Malizi, shqiptarët nga Ulqini. Unë kam shumë kënaqësi për të folur për këtë pjesëmarrje, për përshtypjet, për të gjitha emocionet që na sjellin menjëherë nga Tirana këtu, udhëhecin artistik të grupit të Ulqinit, zotrim Muni Babazi, sepse ishin tri shoqata së bashku. Ishte Ulqinium, ishte shoqata Ora dhe Teatri Teuta. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëngjesi gjithë. Mirë se na vini në studio pas Tiranës. Me cilat emocione na vini? Tani do të shfrytëzoj rastin së pari t'ju uroj gjithëve këtë fest, e cila gëzuar. Ishte një fest me të vërtetë shumë e bukur për gjithë ne shqiptarët dhe ishte privilegj shumë i madh të marrësh pjesë atje, po shoqërisht që mish jap mundi detyrë jashtëzakonisht shumë rand. E them rand sepse për të organizuar një kësaj lloji të takimit parade nuk ka qenë vetëm ajo formalitet që ne dalim, por dalim edhe në mënyrë artistike pak, dalim në mënyrë shumë të organizuar dhe ne kemi pas detyr, pra si dy shoqata, gjithsesi tri, por dy shoqata kulturo-artistike, të performojnë nga 5 minuta gjithë secila atë se çka ajo ka përgatitur. Dhe ne mandena kemi bënë një përzgjedhje, për shembull teatri te teatri kjo shoqata kulturo-artistike Ulqim, e cila kanë në umbrellën e vet për shembull fallen e peshkatarëve, nxjerrin elementet më interesante të kësaj vallës dhe në ato 5 minuta. Ata 5 minuta, dhe ka qenë shumë e vështirshme, nuk ishte më kallëshme. Gjithashtu edhe shoqata Ora me shoqatën e saj të zbam një përzgjedhje që ka qenë Ojgrun Ujkashi me vallën shumë të famshme ty në me vallën e shpatën. Pra një përzgjedhje bukur, një ekip shumë i mirë, provat normalisht na edhe provat e rrugës që kemi pa, pra çdo të këndojmë rrugës, cilat do të jenë ato kanë të bukura të rrugës, normalisht flamurët e jonë qytetit, flamurët shqiptarë qytetit dhe kështu me radhë. Dhe kjo ka qenë një përgatitje bëjë e mirë, më thanë një kohë zgjatje shumë e mirë, dhe jemi nis për të shku një ditë më përpara në këtë paradë. Thamë të drejtën ka qenë një udhëtim i bukur, një udhëtim i shkëlqyeshëm, një vozicë mirë shofer, pra autobusin kemi pas një akomodim, një zakoni shumë të mirë, hotel me ushqim të mirë dhe çdo gjë në rregull. Të nesërmen ne të gjithë jemi veshur në hotel dhe ashtu të organizuam në autobus kemi shku në pikën takimit ku kanë qenë të gjithë së bashku. Regjia më ndihmon pak me fotografit. Të shohim se si jeni dukur atë ditë, ja ku jeni të gjithë së bashku. Tani këtu jemi të gjithë së bashku ke pallati i brigadave. Pra, ne kemi mërrit këto, të gjitha shoqatat kanë mërrit këto, dhe gjithë secila mbas rreshtit ne kemi qenë të tërë. Organizuar gjithçka bukur edhe pse kishim frikë kushtet atmosferike. Të them diçka të drejtën. Mundet me rashi, mundet me qenë ftoft, mundet me qenë gjithçka. Por aqisej ndjenjash, ajo ndjenjë që ke para vedit një 183 grupe, të kesh para vedit një popullat prej 7000 pjesëmarrësve, kush ka pashir, kush ka qenë ajo që ka pashir, pra nuk ka pas, nuk mund me ju tregu aqisej emocione që me zish kemi prit, me thanë, hajt dalim, të fillon paradin ton, të fillon tecunin ton, dhe kështu me ratë. Shohim veshje të shumta, shohim që të gjithë janë të qeshur. Domethënë këtu ka qenë shumë domosdoshme që gjithë secila tref ka pru veshjet e veta kombëtare. Edhe ne kena pas veshje të lamishme, të gjitha trevave, të anës malit, të krajës, të ulqinit, mirëditës kështu mëlsores, të gjitha kena pas. Ashtu që kena defilu jashtëzakonisht shumë bukur, kemi qenë rreth 55 deri në 57 vjet. Edhe moshat janë nga më të veçit. Ajo çka ishte më bukra e gjithë më të bukrave, ju e shihni një këta fëmijë të cilët janë momentalisht këtu. Unë nuk di si me ju përshkru së pari prindve tyne që kanë qenë bashkë me fëmijë, por edhe këta fëmijë në atë kohë me shi, në atë kohë të ftoft, por mos me ri një pikë të lodhunit, mos me ri. Unë me të vërtet i përgozoj shumë dhe kam jashtëzakonisht shumë minjoke të thellë për ta, sepse janë do fëmijë që unë, si thuhet, nuk do t'i harroj kur ata, por normalisht edhe prindët e tyre. Jam minjoke jashtëzakonisht shumë të mirë, shumë të madh. Ishtë Fiorentina Markashi, ishtë Bora Kurti, ishtë Era Kurti, ishtë Rona Kurti, ishtë Arion Reza dhe Agon Kurti,
djalë 6 vjeç, nga i pari që ishte atje, i cili ka marrë intervista me gjithë secili televizor, jam shumë mirënjohës prindve tyne, sepse nuk ishte lehtë të vendosish në atë kohë, në atë shi që edhe fëmijët performojnë. Pra, përmendoni sa ishte entuziazm i fortë, sa ishte e dëshirë e madhe që të prezentohet edhe qyteti, edhe vendi jonë, por edhe festat të cilët i kemi pas parë. Tani, ne kemi dëgjuar atë dit edhe vetë krye bashkiakun e Tiranës, Serion Veliaj, ku përmend Ulqinin, ku e përshëndet, ku pa dyshim që flet edhe për të ardhmen, për atë që bashkëpunimi do tjetë gjithmonë edhe më i madh. Nga ana tjetër në fotografi që sjellim shojmë edhe intervista të marra edhe nga të dhëna nga ju, të dhëna nga pjesëtarët, interesimi ka qenë edhe për Ulqinin apo jo? Shisho, nuk e di pse mendoj që Ulqini ka fituar një far emrit, një far fame në gjitha të treva. Në me të vërtet kemi një bashkëpunim mjaftueshëm shumë të madh me të gjitha shoqatat kulturistike, edhe dhe të Kosovës, edhe Shqipërisë, por nuk e di. Une nuk di disa si e kam atë tlemun në aspektin se e di se çka duhet me bëhet. E kam ditë tamam që në një lojë ku rrin tanë të mdhenjë, kanë me qenë gjithë, atin, edhe ne kemi qenë shumë të haleshëm në atë moment kur kemi kaluate, kam frikë si kemi ranë në sy, edhe Erion Velis, ku e kemi përshëndet gjithë me përshëndetja, të kemi pasë edhe për fajsusin tonë Sabri Sallin, ashtu që mendoj si kemi ranë pak në sy, jo vetëm edhe në bashkë veshjeve tonë, por edhe në kandës, harjes tonë, harmonisë tonë dhe shtotë. Cilave kanë kja morët. Për sëri, po përsis, ato fmit kanë qenë, sepse nuk mendoj se ka pas atë shumë fmit kësisej moshe. Edhe kja moshe, shisho, nuk ishte kalashme, ti mersh fëmijët e vetë, 6 vjeqe edhe delsh në atë shi, në atë fërtonë. Mendoj që ajo e ka zbërdu faqin, në ka qitë për para shumë. Dhe mendoj që ajo e rëvërdisi i ka ra belada ajo moment nësi. Nga gjithë këto pjesëmarrës, qëfarë ishte, le themi, surprizë për ju që ndoshta nuk keni pasur kontakte më herët? Dijon, unë e shëshatu në ora me ufeset e saj, arjetën Lika, Kurti edhe me shoqatën tjerë bashkëpunoj. Nuk ish kur gja e rasishme, sepse unë jam personajë i cili jam gjithse ketë dhe gjithash. Aja, që kam e befason, që kam pas edhe kënësi për sëri, janë edhe për postën e tre fëmive, janë edhe pjesëmarrës, kanë këta nëmëri gjithë këto, por janë edhe disa personajë të cilë janë 70 vjeqë. Janë tre të moshur që i kanë qenë në ditën me ne, dhe une nuk mund pasi për mene. Normalisht, ishtë Selim Berjashi, Fadil Vela dhe Fahri Zeneli. Të tre kajnë 200 vjetë. Të tre kajnë 200 vjetë. Da persona pa fjalë, da burrat mirë, atësi dikush kure u thesh një grupë, një njëri me të ba, disësi probleme, jo probleme në atë aspektin, ati po kam ftof, po du mu nej, po du mu, por kjo ka qenë e papar për mu. Një përshtypje për mu, une me të vërtet festat e flamurit i festoj, edhe kam marrë shumë herë në shdo pjesë, në shdo everiment, por këtë që kam përjetu me rastin e pambërsis, me këtë parat, për mu në jetën time kam e me të kujtesë shumë. Dhe më thanë, diçka, përmëndon një bjeshi, ju jeni në një qadër, edhe me zi shpret medal për jashtë, si medal e luftët, kur del në fush, edhe ti e i gachëm me një frym, me një entuziasm të gjithë të kënojnë, kuqezi, të gjithë janë kuqezi, të gjithë... Sa ka zgjatur e gjitha, si parat? Kjo agenda ka qenë që prej sheshit, dhe më thanë aty ka fillu, normalisht ka fillu Skënderbeu me kalin e ti, dhe kështu me ratë kanë shku, aty ka pas, për shumë, automjetë, aty ka pas njës me motorista, ka qenë biciklistat, ka qenë gjithë se kush me ashtu, dhe ajo, dhe më thanë prej pëllatit brigadeve, gjithësish ku ishtë universiteti, ku ishtë ajo hapsira, aty janë vuqatat, dhe prej aty deri kërë sheshit Skënderbe, po ajo mas shumëtit se ka qenë pakshin, normalisht i bela dhe kena shpishtu momente, ka zjatë nga një orë, 15 dhe një orë e gjysë. Dhe në shesh ku imi mledhë gjithë, ka qenë e planifikume që të ngritet flamuri dhe të këndohet himna. Dhe aji ka qenë kulmi i funet, por aq ka qenë emocionusaj, unë nuk di me ju përshkru, unë e jam, jazë unë i shumë i knaqën që i kam qenë. E këmë dhe pamjet, këmë i marë nga media, nga Top Channel për të cilur pak... Pa, për cilur të, dhe më thanë, të kanë qenë mashtë të partë, të partë, dhe më thanë njësi që i kanë kalu, që i kanë defilu, që i kanë este për paratë, normalisht, kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me një performansë shumë të madhe, kanë qenë arbresht, që nuk mund ju përshkruj që shfarë emocion është kajna.
kanë qenë përfaqësues e Kosovës. Ne që jemi si pjesë e ndarë e Shqipërisë e përjetojmë edhe më shumë. Me siguri. Kemi emocione më të mëdha. Definitivisht më shqetë. To janë dobresh, kanë qenë afër 13 komune arbreshe, të gjithë secili ka pas ata kanë pas edhe ditën e diasporës, që si ditën e arbreshëve dhe kanë qelluar në Tiranë, normalisht kanë ndër për këtë defile, kanë për këtë paradë. Dhe normalisht ne me siguri e më shumë, mos tan për Kosovën, se çfarë performancë ka bërë Kosova, e pa diskutueshme. Pra, të gjithë kemi kënu ose mirë të jesh shqiptar. Pra, një emocion i papar, një kënaqësi shumë e madhe. Rënjët shqiptar. Rënjët shqiptar. Nuk ka përshkrim as të lodhuni, nuk ka përshkrim as kujtja, jam shumë i kënaqur që kemi qenë përfaqësuesi, ne kemi marrë pjesë këtu. Na kanë vuar re që ekziston si një vend shumë i vështirë shqiptarësh, dhe kjo është më e rëndësishme. Ja shikoni për shembull çfarë bëjnë, dhe në këtë moment ka pas momente që të gjithë bashkë kemi shijuar këtu ka pas. Vazhduar me njëri tjetrin, a? Po ka pas dëfin afër 7000 persona, domethënë 7000 përfaqësues, domethënë ishte një grup shumë i madh. Shumë i madh. Një grup të cilin nuk mund ta imagjinosh sa ishte. Që mos tam që vetëm të kishim pas pak kohën e mirë, se si kishte qenë, por unë kam biseduar shpesh, edhe ne fshi një entuziazëm, i thoshe, kur Ismail Qimali ka ngrit, pare 111 vjetë skarashi, si s'ka mi hish, një plak i moshur, kush jemi ne, që ta nkohemi. Pra, ka qenë një kënesi shumë. Dhe se vetëm kjo fest mund të bënd të gjitha këto shoqata, dhe këto veshje së bashkë. Kjo fest mund të bënd. Nuk mund me ju përshkru shfar, shisho, ka pas edhe popull, jë zëgoni shumë, ju pa shifni edhe popullin që me të vërtet kanë dalë shumë të ditën, shisho, kur ke pak shi, unë e thëmë ka një bëllë për ne, ishtë pak problemën një, se pa rrimë, dzetë jenë në shpi, pa shikom televizje, dhe në regullë. Kur shef tanë, ata gjindë që kanë artë. Dhe sa herë që i kaloshim, ata njështë, ashtu, të thrasin, ulqini, dhe ne kemi ba disa kantë bukra, kemi kënu, unë e jam ba, si thotë, hërdhish për shiot, por asë kam ni, asë nuk di shka, qka më kishtë e ba, nuk ishe nalë. Më dhe një, ja unë vetëm të gjithë ne që kemi shenët. E një përshtypja bukushëm. Edhe çdo gjë ka qenë e bukur, dekori dhe gjithçka çfarë pa. Mirë, të vazhdojmë pak me kjo ishte pjesa le të themi emocionuese, pjesa e bukur e saj, ja ulqinin. Po. Mund të shkojmë regjia ja ku kemi ulqinin. Ja ku kemi ulqinin. Janë shumë, domethënë kemi pas veshjet e vallës së peshkatarëve, domethënë simbolizimin e veshjes tonë peshkatare, normalisht veshjet tjera dhe ulqina që dha në mal se pra, me vërtet ka qenë shumë. Gjithas bashkë, edhe për treguar se sa të pasur e kemi. Patjetër, na kemi të pasur shumë kulturën tonë, kemi veshje të pasura, na kena një begati shumë bukur. E mbyllim pak me këtë ditë për dalur pak të aktivitetet e juaja në të ardhmen. Mundi tani një përgatitje, le të themi që u përfundua me sukses përveç atyre emocioneve dhe gjithçka që morët për festën e flamurit. Tani jemi në prak të fund vitit, ndoshta ndonjëherë presim çfarë do të ketë dhe çfarë do të sjell edhe teatri te u ta flasim konkretisht tani. Por kalet e juaja cilat janë? Projektet e juaja cilat janë? Tani ne si shoqat ose unë personalisht me grupin dhe timin tim përpos të aktiviteteve që ne i bëm teatrale, ne kemi marrë përsipër nganjëherë edhe organizimin e disa gjërave. Po. Pra siç është kjo, për shembull organizimi jon ka qenë në këtë manifestim parat që ta organizojm ta vem që tjetë sa ma shumë artistike, kjo është të nësishme. Ne kemi ftu ftesë prej organizatës turistike dhe për kryetarit për këtë sfit december që fillon me datë 21 të bëm pregaditjet, ne kena marrë dy role, kemi pregaditjen e hapjes, ne ka me qenë një hapje spektakulare me datë 21, nuk do të zbuloj se çka, por do tjetë madhështore, do të bëm diçka të paparë. Diçka që do ta simbolizojnë atë ditë, përsëri thamë inshallah kena kohën e mirë dhe na se na bëmë në rashi pa kena problem. Por gjithmonë ka me qenë një hapje e bukur, pa zbuloj se ka të bëjë me përsëri me fëmijë diçka, por në dekoreshje edhe më shumë. S'do të zbuloj që. Normalisht do të fillon me 21 për post programit tonë që ishë hapja gjana, ishte edhe Ylli Nimani, i cili vazhdojnë dhe besi se ka me qenjë një atmosferë bukur. Ne kemi marrë mandera nga organizata, pra edhe nga kryetari që i të organizojnë me datë 24 një mërëmje festive në Shëndër për Kulturë. Me rastin e ndrimit të motëmoteve, në rastin e ditët vitit 3, pra një koncert, ne kemi pregatit dhe atë koncert, por nuk do t'ju zbuloj për sëri cili bëhet fjalë për çka bëhet fjalë, sepse do t'i lajt pak edhe për surprizë, bele do t'i lajt që edhe ata që ja kanë marrë për Shqipër, si organizator të shpalosin vetë,
Por gjithsesi janë dy projekte të cilët ne jemi duke punu. Unë duhet të thëmë edhe diçka që ne kemi qenë pak organizatorët pak edhe këti këshillit nacional që ka qenë para dhe ditëve. Festave në Mediterana. Që unë vajtë të kemë. I kena propozu fejku që të bahet diçka ma ndryshe, mos jetë aja e përdiqmja me orkestrën. Ishte gjana, klasike, ishte e bukur. Kjo klasike, bukur, kemi marrë 2-3 pëzgje dhe kanktarës një koktel shumë vocë, nuk ka di njëtë gjanët, mu badhe shumë të maja, sepse simbolikohet dita me një dekor shumë bukur dhe Fejku e ka prënu, me gjithse nuk e di pse, a i ka vetëm një program që e bën festive, vetëm 28 e ndoli dhe vjen një javë, për e se fillon ajo. Ta kishte, na pako, bela kishin ba, për gjithësi, unë mëndese ka dalë bukur, ato varzët kanë punu për zotin për ditë, dhe më thanë kemi qenë dy aktivitete, edhe preparada dhe 28 nëndorë. Pra janë... Duat me dhëm tek 28 nëndorë, ka qenë një ftesë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo jo? Por besoj se ishte më mirë kjo e Tiranës. Doli më mirë që ishte në Tiranë. Shisho, të thëmë të drejtën, këtë që e kam përjetu në Tiranë, nuk e kishe ja për ta në Amerikë. Me më thanë tesh po a bajt tesh ashtu, me më dhanë ta në Amerikën, dhe ta në të mrami që ishba me 24 në Amerikë, a pa shkon to, a pa rrinë e pa lagë ashtu, do të zgjithëse paratë. Tani pëse s'kemi shkune në Amerikë, unë e thëmë të drejtën, nuk ishë bela pytje për mu personale, sepse unë e kam qeni gachëm të shkojnë në Amerikë, ju e dini që ditët e diasporës i kam organizu une, dhe ata për Amerikë e kanë arë direkt ke unë që t'jem unë organizatori i asaj ati manifestimit, më kanë ufru dhe mjete që t'organizohet, unë kam thanë që jo, ne do të shkojnë ke kryetari, do t'a pysim sepse më mënoj që Ulqini dhe komuna i dëtyrohet një mramje diasporës, mërgjimtarve, ne do të këtësem dhe do të valzon për ju, sepse ju bani balë për ne, por ne do t'ju këthema të. Dhe kryetari, së pa thamë të është kryetari është një personaj që cili me të vërtet asnjë, sa jam bani kaj s'kam pas person që ta përkrah i den, ta mbështet i den, a i na ka mbështet, dhe ne kemi bani mandena një të rejes të mullak, kanë që në gjithmonë dhe përpozimet e mija që përpoz valeve gjanëve dhe diskuton pa, cilat janë halet e juja, halet të unë, cilat vemi urë bashkëpunimin, dhe normalisht në fund na, i kemi nabë dhe mirë njohje, po thuj se gjithë se cilë shoqat, dhe më duket në bas asaj që ata kanë qenë të knashur me tanë këtë manifestim, më kanë hëfru në prezencë të kryetari që i thje me dhunë pjesë marës në grupin tem me rastin e ditës flamurit njërë. Të thëmë të drejtën, une e kam përkrahat e, une bile dhe e kam publiku, duke më ndu që ato gjanët janë të kryme, ne kemi qenë një grup për 10 personash, të cilin kemi bëj një performans me rastin e ditës flamurit ku të ketë edhe pak pjesë teatrale, humoristike me bashkimin, qëtë pak valet që ka i përket festës vetëm, dhe kemi bëj një orkestër me dy këngëtare, të cilit kemi qenë gjithse 10 vetë dhe kam mundu që të bëhet një mramje, të thëmë të drejtën, une prej asaj dite që ja kam qu këtyre pak programin edhe personajet, unë mas kam fitu asin ftesë për tyne, nuk kam fitu asin arsutim për tyne, nuk kam fitu asin telefonat, asin e-mail, me më thanë që shkakun pse nuk e kanë, pse e kanë refuzur shkumunin tonë, por të thëmë të drejtën, jam pak i zhgënjumën, sepse mund të kuptoj që i bela s'ke mundësi, s'ke kushte, unë e kam propozu edhe në të resë të mullak që i të hapet një zyra, ja eksiston, por që jetë ma funksionale në nërmjet diasporës, dhe ja të këputet, se unë e di ka halle, ka probleme, ka të mira, ka qia, dhe aj komunikimi të vazhdojnë, por nuk e di pse, gjithse si të gjithë kemi qenë pak, se kemi pritë, atë njësi nuk ishtë qef, ne në Amerikë mund të shkom gjithë, nuk ka si farë problemit, në po shkom në Amerikë, unë kam qenë me tatë në Amerikë, kërë ka organizu që me shfaqe nana, ca fo boga, dhe jemi knaqë, kemi në pak 5-6 ditë kaqë, por nuk kënë shku, më vjen keq që s'kënë shku, por përsëri po theksoj që nuk e kishë ndru për sa ka jeta atë që kam përjetu në Tiranë. Nuk i dihet pëse ndodhin gjëra, do të thotë. Po nuk dihet se... Nuk i dihet pëse ndodhin gjëra, të cilat përjetime marrë në të mire. Nuk i dihet, bela dhe ma hajsh. Tani, Teatri Teuta më the që është i angazhuar, keni, le themi, provat e juaja aktualisht edhe më fëmijët, të cilët kanë qenë pjesë e teatrit edhe më herët, si është ky bashkëpunim edhe me Qendrën për Kulturë, aktivitetet që mbahen në Qendrën për Kulturë, më thuaj pak të. Të them të drejtën, kur bëhet bisedë për Qendrën për Kulturë, unë, se di,
Nuk kam shumë kënaqësi me bisedën për këtë. Tanë kanë qenë pjesë pandare asaj skenë. Ne kemi qenë pjesë e pandar, mundon edhe tash të jemi pjesë e pandar, por nuk varet gjithmonë edhe nga ne. Tani në qendër për kulturë unë gjithmonë e kam paramendur që ajo është një pjesë edhe një institucion ku duhet të kultivohet kultura e ulqinit. Kur them kultura e ulqinit, atëherë mendoj që gjithsesi lagja lypet me buru prej aty. Të gjithsesi lagja lypet me fillu prej aty. Normalisht në bashkëpunim edhe me ne, sepse në rast se si e i mundshëm ta organizosh diçka në fetë, ku gjatë keqe s'ka dhe ti ftojsh. Për shembull, ishte edhe koreografi Musa Hoxha që momentalisht ka qenë direktor shumë i suksesshëm, por kam edhe pa punë, pa marrim shembull. Ku mund gjithmonë të angazhohet për diçka. Ne jemi shumë pak se aja që kishe pasur në qef ishi në gjithmonë zbulon talentet e ri, dani gjërat e rija, që në për kulturë lëbë në qenë gjatë që prodhon diçka. Që shoni, kultura nuk mundet gjatë natës mu pa. Në mundet në me folë dhe një gjak shto, në mu marrë me politike, në mundet mu marrë me bisedat e përdiqme, si thomë në thanë në thushë, por do të edhe me punu. Institucioni që në shpekulturë, lëbet mu marrë ma seriosisht pak me aktivitetet e veta, me punë të veta, do të me ditë që ka mision, që ishë punë, ishë ka dhe me kërku tja roga, por a për dhe njëra në vedin, a ke punu dhe një gjak për atë rogë. Une nuk jam shumë i knaqën me qenën për kulturë, ju tham shumë sinqerisht, ishë institucion që i mvarë shumë edhe prej familjeve tona, fëmijët e jonë edukohen atë shtëpi, çdo gjak ka marru, nuk, kur ka qenë Musa, ne e keni vëpytën shumë bukur, teatri, Teuta, ka pas një bashkëpunim shumë mi me qenën për kulturë, ku ne kemi propozuar që të fillojmë të bëjmë teatrin e fëmijëve. Edhe e kemi aktivizuar. Në kuadrin të qendrës për kulturë. Në bashkëpunim me ne, ose edhe mos pa përmendeni me hiç më vonë, nuk pa kam hiç problem. Veç të punohet. Kemi momentalisht punësuar në tre personazhe të cilën janë në asaj fushë. Janë regjisorja Edina Ishjet Mira që ka skenografinë dhe kostumin, bashkimi. Bashkimi sot kam edhe pa punë. Bashkimi nuk mundet më punësu në qenë për kulturë, me gjithë premtimeve që i kanë bëha, kam e djali pa punë dhe në vetëm fillon me punu kënë në barë, diket, dhe këto janë mashkësit shumë tona, nuk mundë në na, që shoni, une shumë njërës mund t'i kuptoj, nuk ka asin fërë probleme, ne mund bisedom edhe për rrugë, mund bisedom edhe skena drita, mund bisedom edhe shka, por fokusin ka njëra në lybet me bisedu edhe për qeshtin kulturore, nuk ka, në lybet në mu, ja, ju e dini, në kuadrë të dashuris një film i cili ne për tanë botën momentalisht. Në nulqin nuk e bimë. Dhe mi pyti këtë pëse s'vjen nulqin, ja s'pa mundën, e tani mjetët i bimë ata, me tanë, dhe ne s'jemi të zëtë me pru një film. Unë nuk e di, unë do të kisha pas shumë dëshirë nga një herën me qenë edhe shikus, se sa me qenë edhe aji cili qohë me dhe e bëjë. Sepse, të thëmë të drejtën, unë, që ishë në erë mi të bërka ditë momentalisht të një komedi, se s'pa kam qefe ma prish ditën. E kemi filluar me herë. me qendër për kulturë nuk kam koment shumë për ta, gjithse kush flet na përgjithsi për vetë vetit vetë, fundi gjithse kush e rret na opinionin për vetit vetë, na përshon gjithse kush. Personalisht jesh kam dëshirë të marrë opinionet për qënë sjenit të lidhur në gusht dhe gjitha aktivitetet janë... Unë jam një artist i lirë, unë s'kam obligime në daj kërkuj edhe në nuk e nga për raport kërkuj. Në aspektin e raporteve, sepse kam një dhejnë dëtërim që mund dikush pagajnë dikush. Unë jam një artist i lirë, ka momente që mund pil mendje dhe një gjami bad dhe une kur kam dëshirë di shka me bad me beso, e baj. Por do t'ishte shumë alit për mu. Kur unë t'kishe të klu, ke një shpi që shuat që në për kulturë. Ke një sekretariat që shuat sekretariat për kulturë dhe shpër. Dhe atë gjanë unë nuk i kam. Kur shken atë e smënën, bumba, gjithë munda. Edhe une kur e marë për vetë, unë gjithë munda realizohet. Unë realizohet sepse unë kam njetin e mirë që të realizohet. Edhe në rase nuk kam. Edhe ka pas shumë rase, që s'kam pas edhe për krakjen. E komunës, sepse ka qenë gjithmonë politike, jam me këndje ti, jam për këndje ti, jam me çka je ti, jam për këndje ti, fatkesisht, une edhe kam taklu ndër-ndërë, edhe kam shku për njerëzve ndër-ndërë për sponsorëve, ku edhe me kanë mundësu realizimin ati projektit. Në rrasë s'ka mujtë, se më ka bavakje dhe ashtu, mas me ma hape dhe derën e qendrës për kulturë, une kam napë edhe jashtë, ose kam napë edhe dike tjetër. Ashtu që për aktivitetet e mija, kur duhen e mi ba, nuk ka burë, vesh një zësat i math me mnallë. Na jena të pregatit një komedi, do të zbuloj vetëm emnin. Quhet Buongiorno. Okej. Quhet Buongiorno. Do të dëshë lidhur me këtë të përdiqme në tonë, se s'po bëjmë reklam për dhjetë ku e kemi fjallë. Shqo, adin sa ishtë, sa mundesh me prodhu diçka, adin sa idejat janë, adin sa punt janë. Ne po na vjen për shembull ku dion ditar dashurive, ne po na vjen për shembull ditar e mësusit,
gjithmonë e nanës. Gjithmonë ka aktivitete, fillon mas e nënën, që i shumë e rëndësishme. Unë thamë ka njëra, po pëse së mëndon pak edhe për jetën kulturore gjatë verës? Pëse së mëndon t'i shka t'i japi me safiri që vjen? Po nuk ishme safiri gjithmonë mu la, me shku në plash, t'marë pak nga kultura jonë. T'marë edhe për diçka për fëmijëve. Unë thamë ka njëra, një klon, veshën i bukur ashtu, ose mas thamë dhe një veshë ulqinake e bukur, që shetis në për ranë, njëse kush do të fotografohet me te. Mos thamë që të bam dashme në ulqinit dhe vajem për shkadarë me disë ranë. Mos thamë për shemë ulqi, ku dion, fejesën anë në shmalit, ta bam në ranë. Ti napim frim dhe shkësot, por duhet me punu. Nuk mundet me nej vetë me kritiku, me fol, për zotin une, ka njëherë kam qef, kam dëshirë, por atim ka njëherë edhe mundu se pas qef. Atim, e varet për metrës, o, si qo natje. Kam qef. Artistat kështu ka. Por, adisi, nuk, ba me pas i obligim. Ba me si, atere kam obligim. Obligim ishtë dishka tjetër. Ti që ti që është më që besë midaj, që atë pare që e mërë, mi pas halal. Edhe mi punu, si e thotë halal, mi punu me përshkushtim, normalisht ka gjithë më shtërsina, ka gjithë më probleme me trigu të shka. Që ne nuk jenë në të zëtë, unë e kam vetëm për punë që ne nuk jenë në të zëtë, edhe këtë e kam shqetësim të ma. Në s'kena si projekt që ne konkuron Ministri të Kulturës. Në s'kena si projekt që mundë në konkret e shqishon, nuk mosh me konkuru të jardin ti me më napë mu diqka, qka me të napë. Ta është mi pregatit programin e me thana di si unë kam i shfaqe, kam bënqorë, unë kushton ka shbari, mi gji mjetët. Edhe mjetët mund gjihen, që ofta ja Ministri të Kulturës, që ofta këtë fond. Ishtë ma kalej kur konkurren për shemull institucioni se kur konkurron na. Dhe mas tam, aja ma ashtu që me qenë atë zëtë, pa ti sa pare në e për kulturë bashkime Europian. Ne ba me hy në institucionet bashkime Europian, të shti si bata ja në rrëbën e mund, ata që marin roga të për mund edhe me shkru, edhe me vu një bashkëpunim e bashkime Europian, ku napin fonde, konkretisht, me bashkëpunim bashkë me Shqipërinë, Bashkimi Madhaj, Edina dhe Jeta kanë qenë në një turnej, në një çfaqje në Itali, bashkë me fondet e bashkimit evropian. E pra, normalisht e kanë marrë honoraret e veta, por atin çfarë atin organizimin. Çfarë, duhet me qenë edhe jurt me zgjedh parë, duhet me qenë jurt me thith fonde. Dhe ti kur i ke fondet, mos e normalisht. Çishë janë disa projekte që janë shumë të lira. Janë projekte që kushtojnë shumë pak parë, 3-4000 euro, 5000 euro, 4000 euro. Dhe thëmë ka njëre, në kene 635 vene në qene për kulturë. Ka një euro, mi e marë, gjithë se cilët janë 635 euro. Që njërë grupet ka njërë mifsu, ka dhe ka dalë martë, edhe me ble biletën, martë me shiku filmin, martë me shiku qfashen, me shiku teatrin. E kek ishte me qenë një lëvizje bëla shumë e madhe për ne, por sa fillen diçka, ka qenë Musa, kena punu përsërish putë diçka, e sa të bimë bëndëve, nuk e ti. Le të shpresojmë për më të mirën. Unë ju falenderoj që ishit këtë mëngjes me mua, sepse ne le të themi ngadalë kalojnë minutat e pjesës së intervistës, edhe ju falenderoj që na ndat le të themi të gjitha emocionet nga Shqipëria por edhe për këto plane dhe projektet, ndërsa për çdo ide besoj se do të shkojë në veshin e duhur edhe nga kjo intervistë dhe le të bëhet më e mira në vazhdim. Do të ishte një apel jemi që le të mas merë na me politikë, ata që merren me politikë, merren me politikë, ata që merren me kulturë, çon pak edhe merren me kulturë. Por gjithsesi, unë ju siguroj që unë personalisht do të vazhdoj, unë nuk nalem kur, deri sa të kem mundësi, kam një ekip të mirë, kam një ekip bukur, dhe njëherit ju falenderoj në ftesën, gjithëve ulqinakëve dëshiroj, për thëm një dimën të lehtë dhe festat e në, që shohë, unë përpos festave të bajrameve që i kena ke festa flamurit në përket shumë, edhe e kam shumë kënaqësi ta festoj, edhe e festoj gjithmonë, aq sa kam mundësi, ja unë përmendoj që edhe shumë ulqinakë, kuda që janë, kuda që ndodhen, i dorë shumë sukses, shumë fat në jetë dhe